Qytetarët që kanë marrë dozën e parë të vaksinës kineze, po kthehen pa marrë injeksionin e dytë në qendrat shëndetësore të Tiranës, edhe pse kanë plotësuar afatin një mujor. Ora Neës bëri një vëzhgim në qendrat shëndetësore 2, 9 dhe 10, ku rezultoi se vaksinimi personave që do të merrnin dozën e dytë kineze nuk kryhej, pasi nuk ka më gjendje të preparatit anti-Covid. Jesha në atë qendër aty, aty s'kishte vaksinë kineze. E morën atë doktor shkon gjithë tek për këtu. Këtu më tha, ma për nëse bëjnë do se jemi me tjetër qendër, ta vinë do t'ja, la fosë me këtër të kanë istuta, se s'ka në rakonë vaksinat e kësaj dozën. Pa zërë i shkisë, s'kishte kinë. Jo, s'kishte kinë. Sa gjë, kur të vinë? Kur të vinë? Edhe në qendrën shëndetësore numër 3 në kryeqytet mungojnë dozat e vaksinës kineze. Personat që duhet të marrin dozën e dytë të kësaj vaksine duhet të kontaktojnë në këtë numër telefoni dhe të presin derisa dozat të vinë në këtë qendër. Ora Neës kontaktoi me këtë numër telefoni për të mësuar kohën kur pritet të vinë dozat, por me sa duket nuk ka një afat. Vajta sot në qendrën shëndetësore numër 3, sepse kam për të marrë dozën e dytë të vaksinës kineze. Mirë po aty më thanë që nuk ka, ka munges të dozave dhe nuk mund të bëja sot. Edhe më thanë që të kontaktoja me ju, kur vinë dozat? Ata ti do, sot nuk ka narë, ti do marrësh për sëri, do marrësh nesër, pas nesër, ne nuk e dinë së kur do vinë. Pra nuk e një informacion? Jo, jo, nuk është kemi, do më thanë do marrësh nesër, do pjusë shprapë. Mjekët thonë se qytetarëve që kanë marrë dozën e parë të vaksinës kineze, duhet u injektohet edhe doza e dytë me një diferencë kohore, jo më të madhe se 5 javë. Ndërkohë Ora Neës verifikoi se vaksinimi me dozat Pfizer dhe AstraZeneca ka vijuar normalisht pasi nuk ka pasur mangësi në furnizim.